Përshëndetje të nderuar televizionistë të Report TV, unë jam Marcela Karapanço dhe këto janë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Mbi 24 orë po luftohet me vatra të vështira, thotë ministri i mbrojtjes Spiro Vengu që po ndjek në terren operacionet e emergjente. Dy familja në lartësitë e Mesopotamit në Finiqe janë evakuar. Greqia është gjunjëzuar nga zjarre dhe qielli i saj është mbuluar nga shtëllunga të zezatymi. Në apokalipsë ndodhet edhe zona e Atikës ku mijëra banor janë evakuar. Përmes një kallëzimi në SPAK të firmosur nga Gazmend Bardhi, PD akuzon ministren Belinda Balluku për korrupsion në tenderin për ndërtimin e tunelit të Llogaras, akuzohet për frye të kostos së ndërtimit 30 milionë euro. Tre kurierë shqiptar të drogës u kapën në portin e Livornës ku kishin shkuar për të marrë 148 kg kokainë që vinte nga Ekuadori. Shqiptarët nuk banonin në Itali dhe dy prej tyre janë vëllezër. Një punonjës e aeroportit të Rinasit u arrestua dhe një tjetër po hetohet me dyshimet se u vidhnin bagazhet pasagjerëve. Fillimisht është konstatuar Ledion Zeneli që po shikte bizhuteri të dyshuara të vjedhura dhe pas kontrollit në vendin ku mbante sendet personale bashkë me Mehmet Sulën janë gjetur 1250 euro dhe bizhuteri. Çmimi i naftës dhe benzinës është ulur me 5 lekë të hënë. Kjo është hera e dytë brenda vitit dhe ulja vjen pas rënjes së naftës në tregjet ndërkombëtare, shpërblyesimit të vazhdueshëm të dollarit. Në një rrëfim për Report TV, 68-vjeçari Xhemal Bardhoshi rrëfen sagën e përpjekjeve për të mbijetuar tumorit të lëkurës. Vetëm në një vit ai ka kryer 14 operacione dhe tregon se për shkak të mungesës së shërbimit në onkologjik, është detyruar të shkojë në klinika private.